Da, doj, doj. Ka një ministri brendshëm në Shqipëri realisht në duke parë mënyrën se si ka qeverisur partia socialiste është oh. në një pozicion Tepër për të rëzikshë, i të rëndë të të rëzikshë. Sepse partia socialiste simbios saj ka mardhënjën e saj me, me politikën që bëtë në nërgoz, kërësisht me rrymat e erëta që vinë. Unë mendoj që kura dako i cili ishte një nga personajë që arriti të miksoj më bukur se asku shtjetër. Lidhjën e politikës me krimin dhe faktore të për Ura, ju e parë nga, nga bregdeti dhe në këmallet e kruje arriti një fitore historike, si asku shtjetër pikrish duke miksuar këto raporte, ai ra si pjesë e kësaj më pleksi. Ta një unë e shohë zotin bala e shohë si një degradim realisht degradim të kësaj qëverisi. Kështë këndër shtërim tjetër, përse? Në, im... në posunit... imajin tim, në tim uh... sepse Ministri Bërnshëm të të kjetë, të jetë person që ka autoritet. Miri, mungon autoritetit e u nëmës. Unë mendoj që ai pikspari që të kesh autoritet, nuk të mund të jeshë është një figur të imas e konsumor dhe si që ta ka një lidhje për e disa vitesh moral, në pasen. Elbasan, Doet po sëpse në, në, në të gjithë këtë eksperiencë të Parti Socialiste në pushtet, ministri që pat një loj fibre edhe profesionale ishte Sander Leshe, për hirtë zvërtetës dhe bëjë një menagjim tjarë zakonëshëm një një krizë të vazhdushme permanente duke menagju shumë bukur e, viktima përveç një gabimi që futi policinë në për fakultet.